është nga gjykata është një skandal në vetvete. Pse? Jo, referuar asaj që thatë ju. Dhe shteti po i paraprin këtë skandali. Është skandal apo jo? Skandali është tek mënyra se si e ka parë shteti ose ata persona që kanë ushtruar pushtetin në këto vite, se si e kanë pa administratën shtetërore, administratën publike. Administratën publike e kanë pa si një vend ku të punësojnë militantët e tyre. Po këta militantët kanë shfrytzuar këtë mundësi që ju është dhënë, si militant. Dhe kjo është skandal. Pa tjetër që do të shfrytzojnë, sepse kanë pas një kontrat të shkruar zeza mbi të bardhën. Dhe ata do të shfrytzojnë çdo hapësirë. Më falë, ti e ke një kontrat me punëdhënësin tënë? Në momentin që pikat e kontratës nuk përmbushen, ja kërkon punëdhënësit tuaj, ose punëdhënësi juaj në rastin e kundërt, kur ju nuk përmbushni detyrimet, ju kërkon që të përmbushet kontrata? Në parim jemi rregull. I gjithë problemi këtu është tek detajet. Tek detajet i vendos gjykata. Në parim janë të rregull, në rregull të gjithë. Gjygjin... Jo, ne nuk do t'i bëjmë gjyqin gjukatës, po do kuptojmë, do mundohemi të kuptojmë logjikën e gjukatës. Logjika e gjës është që abuzimi në 30 vjetë që kanë bërë këta pushtetarë, ka ardhë të kjo ditë, vazhdojnë të bëhet, jo se e kanë bërë, se më falë, se mos t'i hymë ne që këta e diti që e kanë rritë qmimin e ujtit? 30% ka qenë 50 lek. Po pse kanë bërë keq apo kanë bërë mirë që kanë rritë çmimin e ujit? Se kemi kompani falimentim tani. E diti që ti edhe unë faturohemi për ujit në muajin shkurt të këtij viti është rritur. E pin ujitin qes me ti? Po, nuk dua ti përgjigjem kësaj pyetje, se nuk dua të bëj nuk dua të bëj politikë. Unë nuk e pi ujitin qesëm. Jo, ju mund mos ta pini, unë nuk u përgjigja që të më thoni as unë nuk e pi. Dakord, unë nuk e pi. Mos i përdor. Unë nuk e pi. Të pathënat e mia. Atë unë nuk e pi, nuk e di, nuk di në një. Ke shkuar të ajo shtetin në gjyq për ato lekët që të merr? Pse e ke hapur një padi për ujin që ti e paguan si të pishëm, po ti nuk e pi? Unë shtet. Ti je jurist. Do ta kishe shfrytzuar maksimalisht këtë pjesë. Vendimi i qytetarëve që mungon. Vendimi i gjykatës, vendimi i këtyre është detyrim që ne mund kemi pretendime nga më të ndryshmet, qofshim në raporte punëdhënës punëmarrës apo. Vendimi i viti i 2024. Jo, jo. Dhe është pyetja është kjo. Ke parë një qytetar paguan ujë të pishëm?